Njerëz që mesin ndeti. Edhe, po është absurd kështu, se vjen postieri, o vjen postë. Vendosin kush kanë me hongër. Mojnë zxedhje e sa në. Je për të hojnë aty, je për të hojnë aty, është i madhe i vogli, i mesmi dhe i vogli. E këtit madhe t'i vjen edhe shërtori. Në për deti vjen, ja vjen të se ndrit. O shumë najs. Edhe vendosin tani me hongër të vogli. Kjo është ajo logjika që peshku i madhe hanë të vogli. E shtin mu bindë ato vetë që ti e të bu mirë që i posakrifikush për ti. E kjo i mes mi është gjithë, nëse e këshyrë cilë e i forte edhe i kapët që atina dhe. Se po është në shfaqe të i këshyrë, thëtë pas ka mesh, pak pa e prej ato. Thëtë pas ka mesh mërë mujna me ongre. A i spikëm edhe mërë? Bejtë të shprejt njëri, sistemi brehtit i këti shumë hupu jam një mërë, shumë hupu i nëmë atë mërë. I brehtit? Brehtit, po. Bertolt Brecht. Bertolt Brecht. Bertolt Brecht. Bertolt. Po, ata në gjithë. Po, po, ajo... Ajo mas no, ajo më përqa. Ajo është shkrimtar. A ma ka sistemin e aktrimit, ajo maj mire. Stilit i jo më pëlqen se e kryen distancimin. Që shi e të lujt distancu është. Dhe që tu, ti në më falë se të shka... Ollove, met. Kipë shëngoj. Ajo mi është raj, Bartol Brecht. E që shtove ti për qatë qështën e peshkit? Që e spikove këtina? A si peshku i malë që e hamë të voglin gjithë. E shko që e kohë të bëjmë ishë ato. Që në tre njerëz mesin në ndeti, edhe dhërë të vendosin me ongën një tjetërin. E është i modhë, kështu që e lunë, gjenerohë e lujën e, edhe i mesmi që e në thobë ati në gjithë, i lpihet këtit modhët, e të voglin e bindin vetaj, mu sakrifiku. Ja bëjnë të modhë e lojnë, e senë. E o tani edhe fani, po kështu në pikat shkurë. Tani e gjonë aji, aji thëtë shef thëtë paska kësi, mishë e konzerva, gjojnë në nije. Se është absurd, pak se vjen postjeri mi dizdetit, ja vjen... Po dhe mishin e sanë, kështë e konzervat. Po dhe tani e bon këj poljesë, këj pat qef të ashqyshna me hongër mishin, kur njeri vë dënë mu sakrifiku. A di qëfar virtyti është kjo? Këj shef e dënë, këj përish po dënë mu më konviktim. E bindin të voglin që njëri jetu bu. Êshtë super. Wow. Edhe fletë për lirin, qëtë është të doshtë mu prej, fletë për lirin. I vogli të më thonë e jepë. E dhe në migrantët shfaqin, jo? Ja. Se më kompo, sa në qështje shumë... Mrozhek është shkru në shumë për shtu lirin e mindsetin e njërë, të ko pik da. A dhe në që këtë është të truni, sa je i lirë në trus, nuk është sa je i lirë kështu. E migrantët është shumë. Që më shumë, për pak në këshumë, ujtë me jepë shfaqin e migrantët me atë kolegat. Se s'na vim shumë,